Do ta lënë. Unë mendoj se Jo, do të pyes për ty në raport. Kush vonohet më shumë në një takim? Tani, unë them ai thot unë, por në fakt shumë raste ma njeh meritën që unë jam më thënë ndryshe nga çka namin gratë dhe femrat, unë mund të bëhem gati për 5 minuta. Seriozisht e ke? Po. Nëse më thua tani për shembull. Po 5 minuta bëhen gjitha, thjesht zgjat më shumë. Ku ka grua që zbehet gati për 5 minuta? Thjesht do 2 orë. 5 minuta realisht. Vërtet? Po. Çfarë grua? Kjo që ka super fuqi. Kush e fiton debatin në shtëpi? Nëse më thoj tani herë ai herë unë, se këto janë kotën politikisht korrekte. Ti dikush fiton më shumë, dikush hap më shumë rrugë. Duket që ti Ti e? Unë e di për arsyeën e thjeshtë sepse unë ngul kthetra dhe nuk tërhiqem. Më thon kur Andi është tipi që nuk e kërkon debatin. Ai e mbyll debatin me heshtje. Kush thot më shpesh ta analizojmë pak ti, e the? Kush nervozohet më shpejt në trafik? Në trafik unë. Ti? Po. Kush haron data të rëndësishme? Ai. Kush është më romantik? Romantike. Unë. Je ti më romantike, ë? Nuk është fare Andi duket si romantike. Është. Kush e kontrollon më shumë? Është, po unë jam. Kush e kontrollon më shumë restorantin, hotelin këto para se të shkojeni rezervoni? Këto puni bën Andi. Andi? Por i ka të qarta kriteret e mia. Ti shërben në çik restorant. Ore sa shumë të dashka. Kush do mbijetonte më mirë pa telefon, për shembull? Andi. Pse ti je më lidhur? Andi nuk ka nevojë fare për telefonin. Vërtet? Andi mund ta Do i thuash vite që do vinte po ta ftoja? Nuk vjen. Nuk vjen, si kaq. Po pse më thua të ftoj Andin, pastaj po të pyes për Andin? Po se më pyes mua pra, për Andin. Po s'vjen Andi. Po tani kush e ka më të vështirë kërkoj falje? Andi besoj. Po pra, të mirat i ka gjithmonë Balinat, këqijat i ka gjithmonë Andi. Jo. Kush është opinionisti në shtëpi? Andi. Zgjuar. Pa diskutim. Kush është më i zgjuar? Më i zgjuar? Këtu është shumë e fortë gara. Kush është më i zgjuar? E shiko, Andi është nga Andi do thoshte Balina, unë do thoja Andi. Po kjo do ishte thjesht për të mos kërkuar falje ndark. Okej, dakord, e kuptova. Pra të dy janë shumë zgjuar.